Klubi Shumë Sporteve Korçare po punon prej disa javësh për të ndërtuar ekipe sa më konkurruese në voleboll për sezonin e ri si në kampionatin e meshkujve ashtu dhe në atë të femrave. Drejtuesit e klubit kërkojnë përforcime cilësore me objektiv rikthimin dhe vazhdimsinë në garë për trofe në të gjitha kompeticionet e Federatës Shqiptare të Futbollit. Ekipi i meshkujve vjen pas një sezoni shumë pozitiv teksa arriti të luajë në finalet e të gjitha kupave të kalendarit kombëtar. Përfshirë edhe finalen për titullin kampion. Pikërisht për këtë arsye, drejtuesit e klubit kanë vëmendje të shtuar për përforcimin e skuadrës me synimin që ekipi të mbetet mes pretendentëve kryesor dhe në sezonin e ardhshëm. Nga ana tjetër, edhe ekipi i femrave mbetet prioritet për klubin korçar. Pas lëvizjeve të fundit në merkato dhe përfundimit të kontratave të disa volebollistëve, pritet që në javët në vijim të ketë afrime të reja si nga tregu vendas ashtu dhe nga i huaj. Duhet theksuar se të dy ekipet janë larguar lojtarët dhe lojtarët e huaja që ishin pjesë e skuadrave në sezonin e kaluar. Megjithatë, klubi ka nisur kontakte me volebolistë të tjerë të huaj, të cilët shihen si element të rëndësishëm për objektivat e sezonit të ri. Drejtuesit kërkojnë sportistë me eksperiencë dhe mentalitet fitues të gatshëm për të luftuar për trofe me fanellën korçare.